Për shëndetje, quhem Mirsad Markashi, jam mërsimtari matematikës, Së bashku do të bëjmë mësimet për klasën e 7. Në pa që mësimin të mbajnë të regullt, atëherë do të provojnë që për mes tyre video, sa do pak të kompenzojmë ato që ka kemi bërë në mësimin e regullt, po sigurisht që ju edhe ju mërsimtarit e vetë do të kenë në kontakt që të zhvilloni edhe dhe tyrat edhe ushtrimet. Mësimi i parë për sot është shumëzimi dhe pjestimi i thysave sa i përket shumëzimit dhe pjestimit të thyrësëve, nuk mund të themi se ka diçka shka te për të re, pasi që shumëzimit dhe pjesëtimi të thyrësëve është bërë dhe në klasin e gjasht. Nëse kemi dy thyrësa, A thy B dhe C D, ato i shumëzojmë ashtu që e më rusat shumëzojmë nër veti, B herë D, kurse në më rusat nër veti A C. Mirë po, gjarë zhvillimit të detyrave, problematika nuk është ka që thjeshtë, dalin edhe disa sende disa probleme të cilat do të shqyrtojmë në vazhdim. Tek shembulli i parë, kemi marrë disa shumëzime direkte nga dy thysa dhe të shohim se si dhe të mundojnë që përmes të në shembuj ti shikojmë edhe probleme që mund të shfaqen. 7 thy 9, herë 3 thy 14. E mirë është, jo e domozdoshme, e mirë është që gjithmonë Të shikojmë, a mund të thjeshtojmë para se shumëzojmë? Në atë mënyrë, do t'ja jalesojmë vetës. Në këtë rast, këj thjeshtimi diagonal, nana me tre, mund të thjeshtohen me tre, këtu mbet një, dhe këtu tre, 7 dhe 14, a mund të thjeshtohen me 7, këtu mbet një, e këtu dë. Dhe, njëhe një, është një, 3 e 2, është 6. Rezultati i fituar, është të isë regullët, e cila me nuk mund të thjeshtohet, por as nuk mund të silët në numër të përzirë pasi që është të isë e regullët. Edhe njëherë të theksoj, nuk është e domozdoshme që të thjeshtohet më parë, mund të thjeshtohet edhe masi që fitohet rezultati, mirë po, është më e lehtë edhe më e kuptushme nëse thjeshtimi bëhet qysh në hapin e parë. Shembulin në në bë, minus 38, her 5 të dëmdhetat. Kemi një thys negative dhe një thys pozitive, pre numre të plot edhim, që nëse Njëri prej shumëzuzve, ose prej faktorëve, është negativ, kurse se tjetëri pozitiv, rezultati do tjetë negativ. Eh, dhe me thanë se pari regulojmë shenjen. Të reshtë edhe 12 thjeshtohen me 3, këtu 1 e këtu 4, 5-a dhe 8 nuk thjeshtohen, sigurisht që kemi edhe raset të tjilë që nuk thjeshtohen, njëherë 5 është dhe 8-a dhe 4-a 2. Edhe këtu rezultati është të se regullt dhe nuk kemi nevoj të prekim. Shkojmë të shembuli C. Prap kemi thysin e parë pozitive, të dy të negative, rezultati do tjetë negativ, por këtu kemi dhe një problem shtesë që kemi numër të përzirë. Pra se pari regullojmë numër në përzirë. 4 herë një 4 plus 3, 7 të 4 tatë. Her, minus 5 të 4 më një thys është negative, tjetra pozitive, rezultati do tjetë negativ. Shikojmë a mund të thjeshtojmë, 7 edhe 14 të thjeshtohen me 7, një, 2, 1 her 5, 5, 4 her 2, 8. Pra fitot rezultati, minus 5 të 8. Shembulin në në që, minus 8 plota 3 5 herë minus 2 plota 1 2 ta, rezultati do tjetë pozitiv, pasi që kemi minus her minus, por që kemi nevoj që edhe thysat në të numër të përzirë të sielim në thysat të paregulta. 5 x 8, 14, 3, 43, x të pestat. Her, 2 x 2, 4, plus 1, 5 x 2. Pra, i kemi sielur të dy numër e përzirë në thysat të paregulta, por që edhe nuk i kemi shënuo shenjat minus, asë njerit numër asë të tjetët, pasi që minus e minus janë plus, dhe thjeshtohet situata. Qojmë tani, a mund të thjeshtohet? Pesa edhe pesa thjeshtohet me pes, një edhe një, 43 herë një janë 43, një herë 2, 2. Eshtë rasti parë, ku rezultati është numër, ishtë thys e par është e dëshirushme që thysen e par ta të asjelën e numër të përzirë. 43 pjesë të 3, me dy, 2, 2 e 2, 4, 3, 2 është në 3 njëherë, njëherë 2, 2, mbetja 1. Do të thotë, rezultatit do të jetë 21 plota e një e dyta. Pra 21 plota e një e dyta është rezultati i këti shumëzim. Pasi që kemi bërë shumëzimet e thjeshta, mund të përstrisim, themi që tek shumëzimi i thysave. Shumëzojnë ashtu që nëmërusi shumëzon nëmërusin dhe emërusi shumëzon emërusin, është e dëshirushme, por jo do mëzdoshme, që se pari të tentojmë të thjeshtojmë, dhe sigurisht duhet parë punën në e shenjës, nëse të dy thysat kanë shenjën e njëjtë, si kurse në rastin A ose në rastin Q, të dy plusa ose të dy minusa, rezultati do tjetë me plus. Nëse njëra thys është negative, kurse tjetra pozitive, si kurse në rastin B, dhe në rastin C, rezultati po ashtu do tjetë negativ. Mund të ashtojmë edhe këtë që në rastet kur rezultati është thys e paregull, si kur se të rastit që, atë mund ta sielim në numër të përzirë. Ajo qka? Duhet kur të masarohet, që edhe nëse nuk thjeshtojmë, rezultati do tjetë mirë dhe mund të thjeshtojmë me vonë, por që është e mira dhe me e lehtë për të punuar nëse na thjeshtojmë që është pare se i shumëzojmë. Në shembuj të radhës, do të bëjmë shumëzimin, disa raste ku përdore shumëzimi, por janë raste pak më të përbëra se sa raste të shembulit të parë. Për shembul, teke rasti në vazhdim, 3 plota një 5 ta minus 4, herë 7 plota një 2 ta, së pari i regulojnë, 5 herë 3, 15 edhe 1, 16 thy për 5, minus 4 thy për 1, herë 2 herë 7, 14 edhe 1, 15 thy dytat. Klapat në diktojnë që se pari duhet të bëjmë zbritjen. Se e bëjmë zbritjen? Shumë fishi për 5 edhe për 1 është 5, pasi që 5 është e plët pjestushme me 1. 5 në 5 shkën një herë, një herë her, 16, 16 minus 105, 5 herë, 5 herë her, 4, 20, herë 15, super 2. Barazi, 16 minus 20 është minus 4, super 5, her 15 thy për 2, barazi, minus her plus është minus, shikojmë të theshtojmë, 4 shi me 2 shi me 2, 1, 2, 5, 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 1, 1, dhe përfundimisht pasi që kemi thys me emrusin gja, me emrusin një, atëherë rezultati mund të shkujem minus 6. Pra rezultati mund të jetë edhe numër i plot. Kemi edhe rast tjetër, që ndryshon pak, minus 3 të tetat, duke ditur që shumëzimi kryhet ma për para se sa, se sa mbledhja, atëhere e kemi obligim që se pari të kryhem këtë shumëzimin e këtyre dy thysa. Mas pa i shenjat, plus e minus, minus. 7 të 8, her, 7 të 1, 7 të 3, 10 të 7. Të. Balasi, shumëzimi djetë kërët ma përpala, pra, minus 3 të tetat, minus, 7 të 7, thjeshtohen me 7, betë një në të dy vendet. 8 dhe 10 mund të thjeshtohen me 2, këtu 4 e këtu 5. Një herë 5, 5, 4 herë një, 4. Barazi, shumë fishi për 8 e për 4 është 8, 8 anë 8 një herë, një herë minus 3, minus 3, minus 4, 8, 2 herë, 2 herë, 5, 10, minus 13 të 8 atë. Thysën minus 13 të 8 mund të asjelim në numër të përzirë, 8 anë 13 një herë, një plot e 5 të Tetat për ato që kanë të vështirë, ta si edhe të përzirë, si kur se ma për para duke pjestuar nëmërusin dhe mërru esin. Saj për këtë shumëzimit të thysave, kemi kaq, do të bëjmë në videon tjetër edhe pjestimin, dhe pastaj ushtrimet që do t'japim do të përbashta për shumëzim edhe pjestim. Faleminderit.